Shoguimir. Shoguimir. Dban me u bo mai mirë sa që je. Shoguimir, kur je i ngarkum me diçka, të ndihmon. E kur ke ndonjë mangësi apo cilësi të keqe, ta thot vetëm ty. Ta thot vetëm ty me qëllim që ti të përmirësohesh. Ai ta thot në katër sy e ta fsheh para tjerëve. Shoku i mirë, cilësitë tua të mira ti përkujton edhe ty. Por u atregon ato dhe njerëzve tjerë. Shoku i mirë, kur nuk ta kthen shpinën, në çfarë do situatë që ti të jesh, kudo që ti të jesh, qoftë afër apo larg, ai kur nuk të braktis, kur. Ai gjithmonë të arsyton të del krah, bashkohet me ty në të mirën, të keqe, në skamje, në bollek. Kur je në hall, atë e gjen afër. Kur ke gëzim, ai gëzohet për gëzimet tua. Ai nuk ti përmend mirët që ti ka bon. Por ai ti përmend mirët që ti ja ke bon. Shoku i mirë është ai. Ai që të ndihmon me bo vepra të mira, të urdhëron për të mirë, e të ndalon nga e keqja. Por edhe të respekton në shoqëri, të flet bot, e shtyp zemrimin e vetë. Nuk ka i natë, nuk të gjykon kur dhe nuk e ka kur qëllim. Nuk e ka kur qëllim me të lëndu. Ai qesh bashkë me ty, qan bashkë me ty. Ai të banë me qesh. Të banë me qesh edhe atëherë kur ti. Ti ke mendu se s'ke me qesh ma kur. Buzëqeshin që ta e pa e, është si ilaq. Po, sëpse ai qëllimin e ka, ty me tashnush zemrën. Ti me tashnë është zemë, sa do që e lëndu me që është ajo. Sa do e thyme me konë zemë rajote. Aji, copët e saj do i mlel. E donë me të bo zemë në që shukon për para. Shoku i mirë ta fshin lotin. Shoku i mirë, kur të rëzosh, ajtë qënë të mbanë për dore dhe kur s'mundesh me ecë. Shoku i mirë është në gjendje me ndëgju sa që ti ke nevoj me folë, bashkëndjen me ty. Kur ti flet për frikën që e ndjen, për dashurin, ndarjen, marrëzit, prengat, planet, aje ruan sekretin. Nuk te përgojon as ty, as nuk i përgojon të tjerët. E vendosë vetën në lëkurën tane për asë të këshillojnë në lidhje me ndonjë vendim që ti donë me marrë. Aje është shumë i kujdesshëm. Tutet mos po të këshillon gabim e mos po të merr në qafë. Me ba me ndonë ndonjë gjë, ai nuk ja fal vetës kur. 100 herë me ndohet, e një herë flet. Ai ka dashni për ty. Ai donë që ti me konë ma i sukseshëm se ai vetë.
nuk ka gjelozi. Ai publikon suksese tua. I publikon suksese tua dhe ndjet krenar për to. Ta thot të vërtetën edhe kur ty nuk të pëlqen. Por ai ka vetëm një qëllim. Që ti të jesh i mirë. Ti të jesh në rrugë të mbarë. Që ti të mos lëndosh nga stuhit e jetës. E as nga qefet që mujnë me të qunë humnerë. Nga gjuha dhe dore e ti, ndjesh i sigurt. Aje mban fjallën dhe nuk flet atë që nuk vepron. Kur ti i lendi qka amanet, ajta qënë amanetin në vend, nuk të rren kur. Ta kupton të kalumen, beson në të ardhmen tonë dhe të pranon ashtu që shje. Nuk ka shumë rëndësi se çka kemi një jetë, por kënd e kemi një jetë, kjo ka shumë rëndësi. Vështirë është me gjetë, me pas fat, me pas një shok të mirë. Shoku i mirë, nuk është ai që t'i zhduk problemet, por shok i mirë është ai që nuk zhduket kur ti përballesh me probleme. Ai është aty, është me ty. Kur ti ndjen dhimbjen e kalumës tënde, e kur ti tutesh me kqyr mbrapa e para, po mos u frikso. Mos u frikso e kqyr për para. Se shokun e mirë e ke aty me ty, pranë teje. Mundën rrethonat e jetës mi nda. Ndoshta dhe mi u largu me njëni tjetrin, e me kalu shumë kohë, e mos me u pa me njëni tjetrin. Po nuk ka largësi. Nuk ka lërgësi e asko që mund me e lërgu dëshninë dhe vlerësimin për ty. Ai të thret. Interesohet për ty. Po, interesohet për ty. Dvetë që shje. A ke nevoj për diçka, qka ka tre. Ai shpesh të thot. Hajde vla, kalzom diçka të mirë për ty. Kalzom diçka të mirë për ty e gëzom e zemrën. Kur ti e harron për pak momente, ai nuk të harron kur. Ai nuk mundet me të harru. Ai nuk don me të harru. Sepse ai të don me zemrë. Shoku i mirë. Shoku i mirë afrohet tek ti. Shoku i mirë afrohet tek ti edhe kur të tjerët largohen. Nuk të ndërpret rrugtimin tënd asnjëherë. Përveç atëherë kur ti nisesh drejt fundosjes. E kur të shën tërë, a i vjen e të kapet që të ndrit. Kur sprovat e jetës të godasin, e kur dhimbja shëndrohet në mosdurim dhe dorëzim, a i vjen. Vjen për sëri dhe të kujtën faktin që durimi është i mirë. Që Zoti është me zemrën që duron. Gjatë rrugës e mundimshme të kalimit të sprovave, ai lutën me ty. Dhimbjen tënde ai e ndjen si të vetën.
Ai nuk mundet me kon mirë, nuk mundet me kon mirë kur ti je keq. Shoku i mirë. Shoku i mirë ta kujton Zotin. Ta kujton Zotin. Ai nuk don me kon. Nuk don me kon veç në jetën e kësaj bote. Ai synon me kon me ty edhe për te i saj. Për gjithmonë. A e ke pyet vetën një herë? A je ti? Ti shok i mirë.